Nisi ga, još pet. Gaj domać. Chodź se, Lizzy, bak, chcę. Chodź se. Chyba chcesz? Maturë, qështë banë njëse? Qështë banë maturë? Shumë. Hajtë banë, qështë? Qështë banë maturë? Banë. Edhe me dollë? Edhe me dollë, a? Me dollë, qështë banë? Banë. Shumë. Banë. E doma? Hajtë gaj domës? Banë. Gaj, pejtë. There it is. Wow, come on.